Ditën e djeshme, futbolli shqiptar dhe ai shkodran humbi një personalitet të madh, Ramazan Ragami, i cili ka qenë ish futbollisti Kombëtares e i Vllaznisë. Në ambientet e stadiumit Loro Boriçi në Shkodër janë kryer ditën e sotme homazhet në nderim të legjendës së futbollit shkodran. Të pranishëm ishin krerë të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe presidenti Armand Duka, i cili në një deklaratë për mediat është shprehur se kjo ishte një humbje madhe për futbollin e jo vetëm, pasi u nda nga jeta një mik i mirë i tij. Nuk është e lehtë për askënd, për asnjë qytetar shkodran, për asnjë tifoz futbolli apo çdo qytetar Shqipërisë si përcjelli sot një nga njerëzit më me kontribute në shoqërinë shqiptare dhe jo vetëm në futboll. Xhani ishte ka qenë futbolli shumë i madh, çdo shkodran po të pyesish nuk besoj se nuk do të lejë, nuk do të kalojë dhe s'do ta rëndisin emrat më të mirë të futbollit shkodran. Kjo është humbje e madhe për ne, humbje e madhe për familjen e tij dhe me këtë rast unë dua të shpreh ngushëllimet e mia të gjithëve. Kryesisht familjes, fëmijëve të Xhanit. Për mua ka qenë një mik shumë i mirë, kam njohur shumë nga afër, kam bashkëpunuar shumë me të dhe është një humbje personale dhe imja dhe familjes. I pranishëm ishte dhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ku shprehu keqardhjen për ndarjen nga jeta të një legjende si Ragami. Nuk mund të mos vijë sot në Shkodër për t'i dhënë lamtëmirën e fundit një futbollisti legjende, një trajneri legjend. Futbolist dhe kampion, jam i bindur, vetëm Shkodran për gjithë shqiptarë do t'a kujtojnë gjithmonë njerimin që vendosi i rekord në historinë dhe që ndryshoi rregullore në UEFA-s, Ramazan Ragamin, që ngriti kupën pasi gotiri 7 herë nga pika 11 metrës që të deshënoj të 7 herë. Gushëllimet më të sinqerta, më të ndjera e vetëm familjes dhe familjarëve dhe bashkëpunëtorëve, bashkëlojtarëve, të gjithë të cilëve edhe sa po u apërcolla, po gjithë komitetit shkodran dhe gjithë sportdarësve tam. Ramazan Ragami nuk ishte vetëm një kampion në zakonshëm në fushën e blerë apo në pankinën e trajnerit, por mbi gjitha ishte një super kampion si njëri qytetar në jetën e përditshme. Ai do të na mungoj gjithë, do të mungoj edhe mua, sepse pata një privilegj në jetën time që të njihesha me të nga